Mirë dita, atërë në vazhën e traditës sonë shumë të mirë të komunikimit edhe të bashkëpunimit me ju për të informuar për gjithë shka ndodhë në veprimtarin e strukturave të levizje socialiste për integrim, jam sot këtu në këtë konferencë për shtyp, të ju informojmë bi zhvillimet e mbledhjes par të grupit parlamentar të lësëis për vitin 2018. Naturisht në fokusin e diskutimit edhe të debatit në ledhën e grupit parlamentar ishte i gjithë aksioni politik i vitit 2018, agenda jonë politike në gjithë elementet e saj përbërës duke shprehur në këtë mënyrë mështetjen e plotë të grupit për qëndrimin politik të Levizje Socialiste për Integrim dhe mbështetjen gjithashtu të plot të grupit për axhendën politike të vizjes socialiste për integrim për vitin 2018. Grupi e, vendosi të marrë pjesë në seancën e datës 15 janar në çellet të sesionit të ri të kuvendit të Republikës së Shqipërisë për të ushtruar me vendosmëri të gjitha përgjegjësitë e përfaqësimit në kuvendin e Shqipërisë për të ushtruar me vendosmëri dhe për të përmbushur rolin ton si forcë opozitare konstruktive dhe e vendosur për të qenë mbrojtëse dhe zëdhënëse e interesit publik, e interesit qytetar, ashtu si kundër për të ridimensionuar të gjithë angazhimin, veprimin ton politik, në luftën parlamentare, në debatin parlamentar, në diskutimin parlamentar, dhe alternuar kjo naturisht edhe me veprimtarit masive. Grupi gjithashtu mbështeti, plotësisht qëndrimin e mbajtur nga Kryesia e Levizje Socialiste për Integrim, për organizimin e protestës madhe të 27 janarit, dhe është tërsisht i angazhuar për të siel në këtë protest, jo vetëm revoltën qytetare, por edhe shqetsimin qytetar dhe problematikën e madhe me cilën balafaqohen qytetarët tanë në gjithë vëndin me qëllim që viti 2018 të jetë viti i luftës së vendosur kunder varfërisë, Viti i luftës së vendosur kundër korrupsionit shtetëror, kundër krimit shtetëror, kundër abuzivizmit shtetëror dhe kundër papërgjegjësisë shtetërore. Lëvizja Socialiste për Integrim dhe grupi parlamentar gjithashtu është në të njëjtën linjë duke evidentuar si prioritetet apo si kredon politike të vitit 2018 për Lëvizjen Socialiste për Integrim, integrimin europian të vendit dhe ne Jo vetëm do të ushtrojmë presion mbi qeverin dhe gjitha strukturat e saj, por do të jemi kontributor aktiv dhe që të vendosur që Shqipëria të çelë negociatat me Bashkimin Evropian. Si tregues i seriozitetit, i angazhimit dhe i përgjegjësisë që ne kemi përballë qytetarëve shqiptar dhe interesave europiane të vendit. Gjithashtu, Lëvizja Socialiste për Integrim do të vazhdoj dhe do të rrisë presionin mbi pa përgjeqëmërin e qeverisë në mënyrë që viti 2018 të jetë viti i realizimit, i implementimit, i zbatimit të reformës në drejtsi si një kusht i rëndësishëm, jo thjesht në kuadrët procesit e integrimit e Europian të vëndit, por si një kusht i rëndësishëm për të këthyër, për të vendosur, për të instaluar dhe konsoliduar legitimitetin kushtetut shmërin dhe integritetin kushtetues të institucioneve, liqës batuese të institucioneve drejtsis dhe gjitha institucioneve të këti vëndi, për të mbrojtur ata nga kapja, nga abuzivizmi dhe nga shpërdorimi i pushtetit. Dhe, naturisht, me të njëjtën pesh, me të njëjtën përgjëjsi dhe me të njëjtën angazhim, si kundër për procesin e integrimit e Europian dhe realizimin e reformës në drejtësi, Levizja Socialisë për Integrim do të ushtroj angazhimin e vetë, presionin e vetë pozitiv, mbi majorancën për të realizuar reformën zgjedhore. Janë këto tre prioritetet tona, ndaj të cilave ne jemi maksimalisht të vendosur të investohemi me të gjitha kontributet tona. Për çdo gjë që ka të bëjë me integrimin evropian në funksion të çeles negociatave me Bashkimin Evropian, për çdo gjë që ka të bëjë për të realizuar reformën në drejtësi, sipas frymës me të cilën u realizuan ndryshimet kushtetuese dhe me të cilën u miratua paketa e ligjeve për reformën e drejtësi. Pra, mbi bazën e respektimit të kushtetutës, në frymë, në përmbajtje, në gërm dhe në gjithçka. Duke respektuar frymën e bashkëpunimit dhe të konsensusit, ne do të votojmë dhe do të kontribojmë pozitivisht për të realizuar reformën në drejtësi. Ne jemi të vendosur të demonstrojmë para qytetarëve këtë vullnet tonin politik, këtë vullnet tonin qytetar, këtë vullnet tonin europianizues për vëndin dhe letjet procesi integrimit, letjet reforma në drejtësi, letjet reforma zjedore, letjet qëndrimin ndaj qytetarve, testi i matjes se kush ka frik dhe kush është me qytetarët, se kush e do integrimin dhe kush është kundër integrimit, se kush është për realizimin e reformës në drejtësi dhe kush është kundër reformës në drejtësi, se kush është për të realizuar reformën zgjedhore që Shqipëria të ketë më në fund standarde dhe realitet zgjedhor si çdo vend i Bashkimit Evropian dhe kush është kundër. Via e demarkacionit midis nesh dhe të tjerëve është integrimi evropian, reforma në drejtësi, reforma zgjedhore, interesi qytetar, interesi publik, interesi kombëtar i Shqipërisë evropiane.